Fshati Medylli ndodhet në pjesën jugore të komunës së Manastirit, apo më mirë thënë, ai ndodhet në kufirin me Greqinë. Edhe tokat e tyre me të cilat sigurohet ekzistenca e 35 familjeve të këtij fshati janë të ngjitura me vijën kufitare që ndan dy shtetet. Fshati Medylli njihet si fshati i ujit mineral dhe pikërisht në hapësirat e këtij fshati funksionojnë fabrikat e ujit Pelisterka dhe Meser, ku janë angazhuar në punë vetëm 4 banorë të Medyllis. Bujësia dhe blektoria janë veprimtaritë kryesore të banorëve të këtushëm, sepse toka e përshtatshme për kultivimin e rendimenteve bujësore mundëson edhe mbajtjen e baktisë së trash, e cila është prezente në të gjitha familjet që jetojnë këtu. Çmimi i ulët i prodhimeve bujësore dhe blektorale dhe mungesa e plasmanit nuk lejon zhvillimin e fshatit dhe shtimin e popullsisë. Të rinjtë dhe të rejat e fshatit vazhdimisht migrojnë në shtetet perëndimore. Për shkak të këtij ritmi të zhvillimit përmes martesave me letra, ky fshat ka qenë destinuar të mbetet me vetëm 35 shtëpi. Sipas një evidencie të banorëve vendor, 40 familje të këtij fshati ndodhen në Australi, rreth 20 në Amerikë dhe po aq në Kanada. Po shiko, ky fshat kam thënë edhe më parë, ka qenë më tepër shtëpi, ka qenë 40-50, po ku ka qenë 55-60, ka qenë një forcë e madhe nga i ish regjimi, të themi komunist, edhe kanë dakte shpërngulin për këtë fshatit. Pesa e punë nuk kam mundur që të shpërngul, kanë dashur që të shpërngulin, po për fat, pleqët të tonë, babalarët, gjyshët, kanë shkuar gjenë beorat. Edhe kanë kërkuar dhe titua që puna ka qenë dhe xhamia, janë shpërngullur gjithë dhe qenë 5 familje kanë qenë, për 20 shtëpive. Edhe ato kanë shkuar gjithë dhe titua, nuk ka qenë titua për zëvendësi, kanë thëmë përse kënë njërë dhe këtu. Po kemi njërë një pshatin duan të në shpërngullën, edhe xhamin duan të bëjnë shesh, me bullëzhirët kanë porositur nga Italia, me i kanë cënuarë, apër zatë zia shumë. Edhe këta i ka thënë ajo i shkoni më shtëpi e flini ratë se ajo gjë s'mund të ndodhë. Kam telefonuar për atje, xhamin e prej këtë xhamin, nuk e keni punë të mirë, edhe ata kanë qëndruar nga ajo punë, edhe kjo fshat ja shuqëndron. Fshatarë të tjerë që kanë qenë shtëpirat të tjerë kanë shkuar gjithë në Australi. Ne edhe këta 32-3 shtëpi, gjerëm 35, kanë qenë vetëm pe 5 familje, 5 shtëpi janë bërë këto. E gjithë të rindë, vajza, djem, gjithë shkojnë në Australi. I kemi neve tezet, alot, babaj tim rame të ketë ka patur 5 alo. Djem të atyre kam patur nga 4 djem ata, tërë janë Australi, tërë janë pasunik të mbëdhenjë. Kanë qenë pe këtu, pe Lazheci, pe një fshat poshtë, më poshtë pe të kanali, këta e thonë Kremenic, nga i Zori. A 20 e këta në 55-60, ja ka marë 350 hektar, ja ka marë kolegeci, e ka qenë njerë dhe për nga i Greqia, pa ju ka patër më dore, ka marë zikë pelagonia, e ka marë 350 këllotat të fshatit. Edhe dale sot nuk e ka. Kuse fshatarë tonë kanë ngërkuare kër ishte BDI-a me SDSM-an, kër ishte me SDS-i në të, kër ishte Vlado Buqovski, kemë shkuar të tjetë në qeveri, ka qenë Sadulla Duraku a erësh, pa ata s'kanë marë asë, që si interesonë. Edhe ashtu dale sot. Atë të rinë që ikin këtu, ikin veçem nga skampja. Së mundet të mbash 35 lopë, të mbash me një hektare gjysë. Ti punosh nga 3 erë të nëzirësh maksur në vitë. Po nuk është e mundur, edhe me të blerë, këtu mere, këtu jepe, për neve nga jo shatarë t'ikin. Nuk mundet fshatit mbjetojem këtë tokë pjellore që e kajnë. Tokë është pjellore bollë. Po nuk mundën të mbjetojnë se shumë pak tokën. Edhe këto qatë tokë që i kanë mundohen me trupe shpirt të mbjetojnë, po aq mundet për një arët, që ka mundesh ti? Tre herë, mire brenda vitit e... Po, tre herë e punojnë, tre herë, tre bereqete e nxerin këto. Po aq ka malë, nuk mundet. Që do të të malin qeter, a ka nevoj këto të kjenë malë. Unë sa kumë dëgju, në gjitha anët e Macedonisë kanë dhënë tokë,
u kanë shpërdoa, po thonë fshatarë dhe ato që kanë dashtë marën tokë. Ta marëm shembol, po thonë Kastromice, ka, ka Shtipja, ndë, ka to qërët qitete. A kurse këtine, këto une e se e di kanë lip tokë, po nuk kanë mund të marën. Më vinë keq të thomë se për rreth e qarkë këtu, gjitha këtë tokë e komandon një njëri ose dy vjetë. Ato dy vetëm, gjithë këtë tokë e kanë. Që do të otë e kanë nevojë të ndohet këtine, kanë dilima se ka, ka dhe dilima, sa tjetë e muqme. Pse që mos shpërngullin njërzit për fukarë lokut që kojnë mërgimin në gurbjet e pëtëna. Se këto për gjuna, nuk ka vite që nuk shpërngullin për këto. Qika, dhem, kretë shkuen në Australi. Une prande, une e kësha shtru një piqe, si do marë për shtetin, edhe pse gaboj, mendimin tem une ap, edhe sa jo mi njoft atunës, me diturin teme, sa mundohem ta njo. Une di që shtetin e përbojnë popli. Jo mi bindët, pa popol a ka shtet, jo. Mirë po, si mundet shtetit të lejon këtë punë që të shpërndahet popli jonë në kataron të botës. Edhe kjo shteret, nuk ka kushtjese këtu. Ka dy fabrika ujë, ndërkohë që s'ka dhe punë. Këtu ka, mirë ma, si ma kujtu, tu ka dy fabrikat pelisterka ujë, një metre dhe këtë ujtitharët. Dy fabrika për ndërpre punojnë këto. Punëtorët e fabrikave vinë pi manastiri, o vlazën. Këtu, këtoj, nuk jënë pënsum këto. Që do tote me gjitlija duhet gjithë të jenë pënsum, ka një person bërë të jenë pënsum ati. As, më bëndë keq, 3-4 veqen pënsum për me gjitlijës. As, ma shumë hiq. Qërët merën me... Qërët me bekti, me begati edhe me buqi, ashtu të luftojnë për punë. Që do tote... Pra ndaj këtu nuk bëhet asnjëherë rritje e numrit të banorëve. Pse shpërndohen, shkojnë në për, po, shpërngullin për këtu. Që më shpërngullin për këtu, duhet njerëzive të vaplëcojsh kushtet. Çdo kush e lipën kushtet e veta. Do të tokë të kete. A tokë ka pak, e si do të vjetoje me qatë tokë pak që e ka. Ka që traon të të i pënsum, jo, që fabrikat, të tudi fabrikat një shpi, sa janë pënsojnë 4 vetë. Që do të otet, do të pënsojnë këto, mas pak i ka një njeri, ka një gjallë të ri, po thonë dhe va pënsojnë ati matë fabrikë. Nuk mundet të zhvillohet, po të themi për fabrikat. Fabrikat e ka, të melet ja ka shtënë, baba i në nësti me gjyshi. Da indë, gjyshotoria ka shtënë të melet. Ka pa të tre burime. Një riburim ka qenë për fshatin, për baktit, një riburim tjetër ka qenë për të luavet këto livadet të ujiten, tjetër ka qenë për oris. Kurse këta i morën, e shkrojtën si vodna zajednica, për gjuash për me shtetin. Edhe ashitën këtyre, pleshtës kam patur dhe të bënin kontrat me shkrim me ato, po me gojë këshu. Kur kam lërë dhe bëjmë fabrikën, të jamarim pleshtë më punu, babalarët, e vetë në epi një toje, këta kanë janë pajtuar me gojë, ja kanë dhenë, i ka marrë më punë, a ma kurërë ditë të fundit, zunë të tale. Neve 15 vjetë kam punuar unë, veqe me kontrat 9 muaj, 9 vjetë kam stash që thoja. Jo, me vendim, o ti marrin këtë, mo do ti marrin këtë, që në kanë shfrizuar, me kam pyrë gjakon, si temë. Nga punë erdhen të rinë tani, dy që muanë, për nga i cip produkt, për nga i ori, ata, që kemë patur shmimin për 12.000 të mërën denar, ata për 5.000, për 6.000, edhe në, për zunë. E tani për që kanë qënë ata punëtorët, a e rështë 35, tani janë vëqen 4 ose 5. Punësuar. Punësuar. Tëtar janë jashtë, a njërën fabrike mori një kompani meser që është e Austrisë, e Gjermanisë, së bashku, në kojë dhe në kujtë është ashu. Edhe nga jo, të rinë këtu nuk kanë jetë. Të rinë kërkojnë një jetë më të mirë.
Nga ajo që s'ka, të duan dhe përnojnë, ja përnojmë ditë natë në këtë lopët, që mbijetojmë. Që themi, që thamë pleqë tonën, nga i guri e nëzirim, bukër. Ama, nuk e diun shteti, e ku janë këto partit tona që janë shqiptare, edhe shtetin e mos në ndijë, ajo qumëshin që nëzirim, ne nëzirim për ata, për shtetin. Çdo gjë që nëzirim, ajo që mos në apë tokat, tokat janë tërë të papunuara. Tërë janë ashtu papunuara. Gjysma ti punojnë, gjysma të kupunojnë. Jeni të kënaqur me çmimin e shitjes së qumshit? Po shiko, tani çmimin e shitjes nuk kemi as pak të kënaqur, se këtë muajt e fundit, si që ka qenë 21, tani po na zbresin me 19, 17, unë tani edhe me njëra anë që thonë gjua do na japat 3 dinare gjysëm, që thonë këta premi, tjetëra anë çmimin e rrezuarën, kur të shikosh, s'mund të bijetosh. Po klasmanin e mishit, ku e kemi? Po të thënë drejtë për mishin në pazar të shpje, më vinë nga i, se shumë ditë vinë nga i Kërçova, nga i, më shumë vinë nga i Struga, Kërçova, edhe dhe fshatat, këto qytetet tjera që janë. A kishte edhe nga i Shqipëria, po tani më pak vinë. Në të gjitha fshatrat e këtij rajoni, pushteti Monis ka zhvilluar një politik diskriminuese me skenare për ndryshimin demografik, i cili në ditët e sotme ka marrë formën e atij planifikimi të errët. Ndaj banorëve të këtij fshati gjithmonë është ushtruar një represion i cili ka patur për qëllim dëbimin nga vatrat e tyre shekullore. Të rinjtë e këtij fshati janë arrestuar dhe përmes dhunës janë detyruar që të pranojnë veprat për të cilat asnjëherë nuk kishin dëgjuar. Merët e kësaj dhune dhe burgosje të rinjve me pretekse banale kanë lënë pasoja tek familjet e këtushme. Po shukur, ne kemi qënë që kur jemi lindur se një moti jemi lindur një 10-15, anës të fshati e vogël, që një moti 66, po 80 kemi mësuar dhe bistric me Macedonat. Kur u bajo në 81 në Kosova e kemi patur shumë problem nga i Macedonat, edhe kanë dashur bile, në kanë montime, në kanë bërë të na edhin, pinën në balkon pelat na edhin, montime të mbëdhenja, por ato që kanë qenë Macedon, ka ato në kanë shtëpuar, sështë e vërtet ato që i mere njërzit, nga kënë shtëpuar. Të marim këtë, që thua ti që 81 punën në që shqiptarëve, në gjithë Jugoslavinë, në Kosovë, gjithë shqiptarët, neve kemë punuar së bashku me Macedon në këto shatra, po që kënali, se këtu s'na kanë marrë, nisë kemi patur fabrika këtu jo, po kemi punuar më fshatë tjetër, s'na kanë lënë të folin Shqipë të pamënerë. Qo se të folën, e dingësht, o në Kosovë, së Shkosova, kjo së Shqipëria, atë fjallë në kam patur. Nga jo ama në gjujnë Shqipe nuk kemi ndalur as pak. O të na vrasin, o të na presin neve se kemi ndalur atë gjujnë. Pasë se punë, 89 ka qenë një ditë Bajrami, ditë ka qenë, si të thejmë, shingjere që thonë këta, më kanë marë, sefte i kanë bydhur djenë të rajës, të rajajt i kanë bydhur 2, edhe i kanë bydhur 4 djenë të rajajt të nënës, edhe mua 7. Dy kanë qenë fshatarë tjelë që i kanë rarë, i kanë coptuarë, edhe i kanë bërë si dëshimtarë që i kanë thënë ata, edhe një nga i manastiri. Edhe kur ka qenë 89 në këta i morën sefta ata, ne zdim qësh kjo, qësh ndodhi kjo rebesh, qësh kjo gjë që di. Qësh ndodhi kjo gjë, qësh kjo rebesh nga i shteti. Edhe shkojmë nga i gjëgjëllarat, qësh kjo gjë, qësh kjo, nuk e dim përse shkjo gjë. Shkojmë do një avë, a 10 ditë ashtu, vinë të rokasin, ditë në Bajram, ditë në parë, ditë në dytë, ka patë këto dhomat ka qenë plot me gjyshet, me allat, me gjithë. Vinë mëngjezi, 4 i mëngjezit, kemi patur një qenë të madhë një sharkoj, s'ka lënë mizë të rrë brënda, lenë as lenë. Thuajnë ta dilë, i thot babës, thot djali ku është, po brënda. O, thot kjo nëna, thot, o, më shkuj djali, thot. Kjo më vesh, më shpeta vishu, thot, se të vishë s'kam për as'kam vrar, as'kam prerë. Vishë, thot, birë në nësit, thot, vishë me teshët atje, në marin këtu atë dy policë. Qësh puna? Do t'i marim dhe këtu në kënali, kreminicë, më që dërnishtë, po ka umbre të vëtë. Qësh puna, që kemi bërë? Jo, do vishme neve.
kanë çuar atje në atë kremenicë, kanë shpan, epi ti shkrim. Pe atje e manastira një njerë i Macedon, policë ka qenë ama blidhet ora thash, ç'është kjo punë? Po ti i thot për me gjithlije, po unë nuk të njotë, tërkon kam qenë këtu. Së duas të më njosh. A, thot njerë juve, mërë, që thash njerë neve. Nga e o punë, në kanë marë atje, në ka pjetur, sarju në atje, dhe një inspektor dale sotështët. Dhe gjonë, thot, juve do t'i burgosin, thot, ti e 3 vite, a ju shë 5 e gjysma, a ju shë kaqë, për para kosë. Ore, përse të nadëlonin që shpuna, thëmë. E ta njeta shikon, thot, të lërojmë në kënë njëvaj, thot, që shqiptare. Rrim në ati e thot, dëgjon, thot, tre go, thot, me të mirë, që keni barë, këta. Ore, njërës, këti dhëmë, të panë e rëgjoj. Jo, këta ke barë. Ore, nuk kemi barë këtë gjë. Pa njeta shikosh, më mirë thoi që kam barë, shkrua e, se do të coptojmë. Ore, coptoni, po do në vritë mëni. Unë këtë gjë se kam barë, po e kam barë ata. Ore, në kam barë ata, pjotja ta, unë s'kam barë këtë punë të atilë. Nga e o punë, në marri në 7 veta, se vëtëm ka marrë 5 veta, me ato gumat, s'ka mundë të më poshtin 5 veta, ka nërë 7. Më ka rërë që më 7 në mëngjes, gjerë më 3 sati. Da ka rërë këto në pantove dhe këtu janë grisur nga kajsh, këto bumbarek, këta endur, kembet, patiket, zbas nuk nëzinin këpucët. Duartë gjerë këtu të tërë të endur si sakat. Da kam për copë, edhe në fundë s'më ka mundë të më poshtin. Njerë ka një, kur më kanë lidhë me një masë, një tavolinë, thot, lëdoj këngën maqedonisht. Se të lëdoj maqedonisht këngën? Lëdoj këngën maqedonisht. Qo tek, gjithë ka shpirtin, e një kohë jam këputur pasaj, e unë dritarë e ti dhe në poshtë. Nga e forcë. Më kanë kapër, s'më kanë lënë të ashtu, s'më kanë poshtur, thot, i kam ikur. Kam qenë shumë i fortë, unë kam dashur të godite, do një bilet të vrasë, një, dy, e di që do më vrasin, që shkoj gja. Kënë anë këtu për të prakë, më ka thënë, mos të atë lozë zhdorë në birë, se do nga djegish ne, do nga vrasin. E nga ajo, kam dajtur rurtë, pam pum, po kam qenë shumë të poshtër, dale e sot janë, dhe njerët inspektor që nga ka vendosur lupë që qklamo, nënë e ti ka përnuar me babanë tonë këtu dhe fabrikët. Shumë të poshtër, në vend të ujit, bile, se nuk është për të folër, gjua ujit në jepni, në jepni në vojtorë, për mirë e shine në jepni në ujit, ashtu të poshtër, ashtu që në kam bërë neve, shumë djera të poshtër, ato që shikojnë në bantajnë në ago, neve në kanë bërë shqiptarve të me gjithtis në kanë bërë atë gjë. E ka marë të djallë në gjagjajt të nënes, e ka vënë në masët këtu, e ka vënë peglat të nëzet. Në qo se të bje ri, më kam që të bje të digjet. E kanë marrë me atë peglën, ne e korosin që e korosin, pandja kanë digur atë jatë, ne vesh të të thëmë të bësh, ne e dim që se ke bërë të atë punë. A ma të themi, ne si që do të thëmë neve, ne si do frimë, ve do këtëseni. Edhe atë njët i kanë rarë gjemë vdekje. Mua më ka marrë më 7 i gjukundi i maj, ata më kanë bërë më 8, se më kanë pritur të vdesë, ashtu të rarë gjemë të vdesë më kanë pritur. Edhe pas asaj punë, ju e ke një kërkuar gjujtë të folën, ju e ke një kërkuar Kosova Republikë tjetë, ju e kërkuar një bashkimin me Shqipërinë. Po cilin vit kemi qenë, e keni bërë për para 3 vjetë, se kur ka qenë 86, njëre për këtyre koshërimën kanë qenë në Australi, njëri ka qenë në Kritë në Greqi, njëri ka qenë ushtarë, asë nuk ka pasur, asë 86, asë 87, asë 88-ën, asë 89-ën në bjullën. Këta kanë parë atë në kanë marë seftë, kanë dashu për varje, për dekje. A 25 me nenën të Azim Vlasin në kanë, kërë kanë bjullur Azim Vlasin në Kosovë, a eres në pas 2 aftre, a eres nashu. Pa paslimin e tikë për gërqie që të njështë këte. Pas, si që ta kanë bjullur atë, pas ati nënë 25 vjetë, në e bënë 15 vjetë. Edhe më të malin e kanë dënuar djallin e gjaxajt, 5 vjetë e gjysmë, këtë tjere 4 e gjysmë, 3 e gjysmë, edhe në fund një vit në uqi burgi Jugoslavis, i Sërbis, një vit në uqi ramet të këtë Ibrahim Rogova, kur vajtja e rështë në Evropë me janë e dënoshekun të Slovenis, edhe aju në ka i qërë një vit,
edhe me një vit dollëm edhe gjujnë Shqipe, nuk e ndalmë, e nuk e ndalmë, e dala sot, shqyrë zotit e mbaj. Këtu ndodhe xhamia e fshatit ku realizojnë rritet fetare islame, por objekti i kësaj xhamie është para rënimit. Në të gjitha anët varehen pjasaritjet e mureve dhe nevoja intervenimit tashmë është e domosdoshme. Gurbeçarët e këtij fshati e kanë shprehur vullnetin e tyre për të ndihmuar në ndërtimin e objektit të ri, por realizimi i këtij projekti nuk mund të fillojë pa lejen e ndërtimit, e cila duhet të jepet nga organet kompetente të komunës. Kjo ekziston që 300 vite e sa. Këtë e kanë mbaru turqit. E sa i të konë aktiviteteve këtu, të vendit, aktivitetet e vendit që e shifni vetë këtë gjami, kjo më ka artë në... Ja... Figurën muret të prishet. Muret ma do të prishet, ajo, ka prishet ma jo. Mirë po, tash, a kënë dëshirë të vetësh, po thane, për që fshatëri, po thonë, fshatarat që ta rindertojmë, ta reparujmë, ose treje, ta bëjmë. Po, gjitha to kanë dëshirë shumë, dëshirë të flaktë. Mirë po, fshatë si fshatë, këto e si e shifti 33 shpi pak banor. Që do të pote edhe nuk umbrinë këtine. Nuk umbrinë, aqë mundësi kanë të regullojnë këtë. Po që është ajo ma kryesorja që duhet të thëmë shumë që 3 vite une që me këshillin jam kontakte dhe me po thonë e me e sa këto muhabite këto reparimin e gjamis 3 vite nuk mundë në të marëm ato thohë që nuk mundë në të marëm po thonë vullë nuk të nuk e, po thona, shteti vullë që për ta rindërtu këtë gjami. Se si që e shifni vetë këtë, kjo është për gjuna, për mirim kjo. Kjo është për Allahut. Këtu duhet të këtheje gjdo kush kokën dhe të shqyqonë, si ka plas kjo. Kjo është karëzohet një ditë, e është turë kështu, po thona, ne e dvim këtu të falëna, edhe më këtë gjami, ku... Ku nuk e këthen krijet dikush, duhet të këthen krijet dikush e duhet gjithë kush të prekna në zemrat tona. Se kjo duhet dikush të marrë aktivitet dhe të regullohet. E thash une, këtë fshatarve nuk umbrin aqë sa duhet, mirë po ajo kryesorja që ishte, është që të meren dokumentat, dokumentacioni, vullë tipet për ndretin. E kur do tipët ajo, toni gjinden, shoqata gjinden, po thonë, leje ndërtimit. Apo ndishe, këto ka mergim që dunë të ndimojnë, voluntarisht. Edhe ato gjithmonë rrinë kontakt me neje, kur do të niset të meli. Pse? Se ato dunë të apën, po thonë, kontribut këtu që të ndërtohet. Mirë po që nuk është e ardha jo, ishallah, e lusim Allahun, ishallah dhe të vinje dhe jo ditë që dhe të miret leja, po thane, e ndërtimit. Ujësilësi i fshatit është ndërtuar pas vitit 2001, nërsa më vitin 2006 është ndërtuar edhe rruga e fshatit. Në fshatin me gjithli, funksionon edhe shkolla filore e ciklit të ullet, ku mësimin e ndjekin 13 zënës, ndërka që shkollimin e ciklit të lartë ato e vazhdojnë në shkollën e kishavës.